Besimtarët e krishterë në mbar botën kanë kremtuar ditën e ujit të bekuar. Në katedralen e Shën Shtjefnit në Shkodër, mesha e shejtë u kremtua nga familia Dom Vlash Palaj, i cili, në praninë e qindra besimtarve, ka kryer ceremoninë në bekimit të ujit, ndërkohë që ka folur në lidhje me rëndësinë e kësaj dite të rëndësishme për mbar besimtarët. Dashtur vëllezër e motra, sot kremtojmë festën e Epifanisë. Një fjalë nga greqishtja e vjetër, e cila ka një vlerë jashtëzakonisht të rëndësishme në këndvështrimin e fesë, në lidhje me zbulimin e Zotit, me zbulimin biblik, por ka dhe një vlerë të madhe teologjike, si ai sforcimi jetës njerëzore që kërkon me shqyrtu misteret hyjnore. Sepse në gjarë në pa vullnetin hynor i cili ashtë për t'ju zbulu njëriut. Dhe me thanë, është zbulim i ti kundrejt nesh. E kjo është shumë e veçantë, shumë e rëndësishme, sepse zakonisht nëllë që njëriu vijet në kërkim të Zotit, dhe arrinë ato konkluzionet e tia vetjake se ai duhet i jetë se përdryshe nuk ka kuptim asgjë, sepse nuk kuptohet kështu as fillimi, as vazhdimi, as fundi, sepse asgjë nuk vjen nga asgjaja, dhe njeriu krijon ato hipotezat e tia, ato idet e tia, ato arritjet e tia, deri në atë pikë sa që të krijojnë edhe idenë e Zotit. Dita ujit të bekuar simbolizon shfaqjen e Trinisë së Shenjtë në momentin e pagëzimit të Jezu Krishtit nga Gjon Pagëzori në ujin e lumit Jordan. Sipas Biblës, kjo ditë përkon me mbrëmjen kur tre dietar panë në qiellin e Betlehemit në Jeruzalem yllin i cili paralajmëronte lindjen e birit të Zotit, Jezu Krishtit.